Donald Veshaj ka paralajmëruar ditën e sotme partneren e tij Beatrix se nëse del nga shtëpia e Big Brother nuk rikthehet më brenda, edhe nëse ka një bilet kthimi, edhe nëse Beatrix do dëshironte që ai të kthehej, pasi ai është futur dhe ka një mbështetje të publikut. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nëse publiku nuk e mbështet në këtë situatë dhe voton që ai të jetë jashtë kësaj shtëpie, atëherë ai nuk ka më kuptim të kthehet brenda shtëpisë. Kjo ka qenë deklarata që ai ka thënë. Pas kësaj deklarate, Donaldi ka qëndruar me orë të tëra në krahët e Beatrixit, duke e ndjerë kështu largimin e njërit të dyve nga shtëpia e Big Brother sonte. Cili do të jetë ai që do të dalë, Beatrix apo Donald? Të dy ato janë në një eliminim me Angel, por ata e ndjen rrezikun më tepër se sa ajo, pasi Donaldi ka frikë për veten e tij, por sigurisht edhe nëse Trixa nuk do të jetë pjesë e lojës.